Inteligjenca artificiale po evoluon pak si shumë. Do të mësojmë tani si të krijojmë video, do më thënë, më thënë, do mësojmë si të krijojmë muzikë, do më thënë, me AI, me inteligjencë artificiale, me Gemini. Çfarë është Gemini? Gemini është një robot elektronik i cili shkarkohet në iPhone dhe instalohet si asistent në Android, si Siri. Dhe ky të përgjigjet për çdo gjë që i thua, për orën, për motin, për çdo pyetje që të kesh ti, mund të flasim opsionet, kemi live ose me mikrofon ose me shkrim. Unë e kam lidhur me Google account, me Gmail tim, sepse unë përdor një iPhone 10. Vazhdojmë me opsionet e krijimit. Gemini. Shkojmë te Gemini. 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 Start. Account. Hi. Where. Picture. Guitar. Create music. Button. Është ky opsioni guitar, create music. Selected. Guitar. Create music. Nëse i klikoni këto si foto, mund të ndryshoni muzikën. Sparkle. Pick a track. Play. Button. E bëjmë play dhe shikoni tani, masi ta bëj play unë, çfarë do ndodhi. I drop gems Play. like a lyrical Pause. architect concealed. Button. Word up. Got a mental Rolodex that only the realest connect with. This ain't just rhyming, it's cosmic aligning my intellect, the blueprint for a king. Yeah, I demand my respect. My thoughts are fortified, a lyrical fortress. While other rappers getting lost in the chorus, I'm flawless, breaking down the knowledge of self. That's the process. Now watch me rise above the haters and all the nonsense. Now we rise to the top. Play. Pra e pat që ishte super këngë, apo jo? 13 per 13%. Control Atëherë center. Bëni subscribe për më shumë Aeroplane video. Selected.